Natash dy vajza në studio. Unë jam kalzuar mendshme se kam marr një junior, edhe po juniori po mi kryen krejt punë. Edhe kështu që me musafirin që do ta kemi në studio është Rida, normalisht unë do të shkoj te Trakla, sonë më ndaj të pa fola, ashtu kështu. Oh, s'po bën ujni. Nuk po bën.